Familjarët do të takojnë të afërmit e tyre nëpër burgje vetëm nëse janë të pajisur me test negativ dhe me certifikat vaksinimi. Report televizion mëson se kjo masë anti-Covid do të aplikohet edhe për avokatët, të cilët takojnë klientët e tyre. Zbatimi i tyre ka nisur prej disa ditësh. Në këtë prag festash ishte ministri i drejtësisë Ulsi Manja, I cili bëri publik vendimin për të mos pasur amnisti dhe pritet që fluksi i takimeve për gjatë këtyre tre javëve të jetë I lartë. Kjo edhe për faktin se prej dy javësh familjarëve për takime u kërkoi edhe një kontratë notariale, e cila tashmë është anuluar si kusht dhe ka mbetur në fuqi vetëm masat parandaluese të COVID-19. Në burgjet e vendit sqaruan burimet, është duke u aplikuar edhe vaksinimi me dozën e tretë për të dënuar dhe të paraburgosur që dëshirojnë, ndërsa ka ende disa të infektuar me COVID që po trajtohen sipas protokolleve. Pacienti zero me COVID-19 u shënua mbi një vit më parë në qelitë e paraburgimit 313, njohur si Jordan Misja, ndërsa katër të dënuar deri më tani kanë humbur jetën nga ky virus.